Çfarë kuptimi ka fjala iftar? Se është iftar, fjala iftar ose futur, ka kuptimin do thot e ngrënjes së mëngjesit. Realisht e ka kuptimin e qarjes, po që themi na me prish eslin. Po. Kur të rinë gjatë gjithë ditës pa buk, edhe faktikisht i vjen se në kohën e iftarit, me ezanin e akşamit, e fillon ushimin e parë, e ki shujtjen e parë, e ki mëngjesin ta. Edhe kuptimi tekstual, dhe më thonë, gjusor është iftar e ka kuptimin e ngrënjes së parë ose mëngjesit që e hanë njeri njëtin e ti, me gjithë se është në mbrëmje tash, për shkak se të i prind kohën e syfyrit, deri në iftar që normalisht me variacionet e lëvizjes së kohës verë-dimër, tek na do më flasë në Ballkan, lëviz për 18 orë deri në 12 orë, varësisht do thotë çfarë sezoni kohor është, a është verës apo është dimrit. Tash na jemi prafërsisht do thotë fundi i dimrit, fillimi i pranverës, edhe koha është më e shkurt, po është ushqimi i parë, shujtja e parë që janë besimtarë. Kjo është kuptimi gjuhësor i fjalës iftar. Normalisht pastaj e ka marrë dhe kuptimin fetar, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përdorur vazhdimisht në hadithet e tija, do thotë iftarin, bashkë tekstualisht si fjalë iftare, i cili term pastaj është bo internacional, do thotë gjithë muslimanët e përdorin iftarin, kur do ham iftar, kur do bëjmë iftar, kur do çelim iftar, nësa është iftari, edhe në gjuhën shqipe do thotë ka mbet puna e iftarit si fjalë e cila nënkupton ushqimin që e han besimtari në kohën kur perëndon dielli dhe hin koha për të ngrënë iftarin. Edhe normalisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmend thotë për shembull lisaimi farhatan, agjëruesi ka dy gëzime, do thotë gëzohet hina fitrihi kur han iftarin e tij. Edhe normalisht hadithe tjera të shumta që flasin për vlerën e iftarit, dhe se besimtari për shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonë ummeti jem është në mirësi, ma ajjalul futur wa akharu suhur. Ummeti jem ka më qenë në mirësinë fetare, identiteti i tij fetar ka më qenë i avancuar përderisa e përshpejtojnë iftarin, nuk e vonojnë jashtë kohës vet, dhe e vonojnë syfyrin. Domethënë iftarin e hanë në fillim të kohës dhe syfyrin e hanë në fund kohës. Që do thotë më tregue se ajo koha që është e disponuar për ushqim, për të hangër dhe pi, shfrytëzohet maksimalisht. Edhe momenti që do në pika e parë e perëndimit diellit arrin, mundesh me bëj iftar ti me çel iftar, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dëshmuar dhe praktikisht pas e ka nxitimin. Po do të them se është përdorur në shumë hadithe, gjithë hadithet e mesetagjërimit që flasin, fjala iftar ose futur është përdorur me kuptimin e ngrënies së shujtës së mbrëmjes. Kohën e iftarit realisht shujtja e parë që na i themi mëngjes.